Jemi rikthyer dhe tashmë kam shpëtimin këtu në studio, shpëtim mirë se erdhe. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë që të kemi. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën, është gjithmonë kënaqësi të jem këtu me ju. Faleminderit shumë. E pam pak pamje, domethënë kishte një biografi e shkurtër për ty, sigurisht që ti ke një rrugtim të gjatë dhe pam disa që nga X Factori, po më pas edhe disa nga projektet e tua, deri te projekti i fundit Ershpije, që ne të gjitha këto do t'i flasim nga pak, por që sot dua që bisedën ta kemi edhe pak për te profesionit, kështu që do ta fillojmë nga fëmijëria jote. Gjithmonë ashtu e kemi me mysafirët për të filluar për të njohur pak më tepër edhe shikuesit. Si ke qenë ti si fëmijë, më tregon një herë. Sfari, faleminderit për kronikën, nuk e prita, edhe më pëlqeu shumë. Po si fëmijë karrierën e kam filluar me sa mbaj mend prej shkollës fillore, prej klasës 4-5 aty dikund. Fillimisht kam marrë pjesë në për këto organizimet e shkollës, për festat që bëhen për patronatin e shkollës e tjerë. Pastaj u bë traditë që çdo vit të këndoj unë solo në çdo event të shkollës dhe ashtu nisa. Ka pas ndonjë arsimtar i caktuar që e ka vëretur talentin tënd dhe që sot e kujton mbase? Po, është kolegu këngëtari shumë i njohur, Sokol Latifi nga Kumanova, të cilit jam falënderues përjetësisht për punën që ka bërë me mua, sepse ai ka qenë një person shumë me ndikim shumë të madh që unë sot të merrem me muzikë. Ti është ky që je, sigurisht. Po si fëmijë si ke qenë përveç për te asaj, pra për te muzikës, si ke qenë si fëmija, ke qenë fëmijë i urtë, a ke qenë fëmijë që je shoqëruar apo ke qenë pak më i stepur mbase? Kam qenë fëmijë i urtë. Kam mësu shumë, kam qenë nxënës i dalluar gjithmonë në gjenerat. Me sa e di unë kam qenë ashtu në përshkruajnësi të urtë dhe pak introvert. E ke edhe sot këtë? Kam pas shenja që mundem me u bë artist. Sot e kam, por jo, pasi që profesioni ma ka imponu mos me qenë introvert, se kam punë me njerëz gjatë gjithë kohës, me publik. Edhe deshte duhet t'jesh ma i afërt me njerëzit. Me afërt. Dhe në fakt ti ke krijuar një afërsi shumë të madhe edhe me publikun, ke krijuar një lidhje shumë interesante në fakt me publikun, këtë e shohim edhe në mbrëmjet e tua. Duke qenë se jemi te fëmijëria, ka ndonjë moment që gjithmonë kur e kujton nga fëmijëria të bën të buzëqeshësh, mbase diçka që të ka mbetur në mendje, mbase ndonjë duke qenë se ke qenë fëmijë i dalluar, mbase ndonjëherë mund të kesh bërë ndonjë problem se mund të ndodhë, apo s'ka pas ashtu momente? Jo, ashtu nuk më kujtohen, po më kujtohen këto momentet fillimit e karrierës, ku kam performu, ku ka qenë për atë kohë dhe për atë fazë të jetës, ka qenë diçka shumë magjike të dalësh para një publike të madhe, me një event serioz, me skenë të madhe, me zërim, edhe të performosh ka qenë mjaft kënaqësi dhe ka qenë privilegj, sepse gjithmonë zgjidheshin nxënësit e dalluar përmes audicioneve, përmes kush do të merr pjesë në ato evente. Kështu që ka qenë privilegj dhe kënaqësi e madhe që i kujtoj me nostalgji ato momente gjatë ushtrimeve, provave, deri te dita finale që duheshte të performojmë. Kështu që kjo është sa i përket. Kjo është periudha më e bukur që mban mend sigurisht nga fëmijëria. Po koncertin tënd të parë ose jo koncertin mbase po paraqitjen tënde të parë në një publik më të gjerë, mban mend ato emocionet nëse të kthej pak në kohë? Po. Ka qenë klasa e 5. Shumë i vogël. Shumë i vogël, po. Kam këndu një duet për patronatin e shkollës. Në atë kohë quaj Mareshali Tito shkolla. Dhe ka qenë duet që e kam këndu me një vajzë e cila ka qenë klasa e 8, unë isha klasa e 5. Është kënga e Anida Takes me Rudolf Stambollën që e ka. Më do apo s'më do. Atë këngë kemi performu. Ka qenë performancë me duet, solo, në shoqërim me korin dhe arsimtari i muzikës, i cili na ka përcjell me piano. Dhe kjo ka qenë sepse patronati i shkollës atëherë u zhvillu në ambient hapur, në oborrin e shkollës. Dhe mbajnë mend se ka pas shumë publik. Ka qenë një emocion për një fëmijë për klasën e 5 i jashtëzakonshëm. Sigurisht. Dhe të njëjtën kohë dhe krenari e madhe që kam arrit me dalë aty. Me siguri që edhe duart trokitje të mëdha dhe pastaj edhe shumë komente të tjera të cilat mbas pastaj një status tjetër në shoqëri
pas asaj performance. Që në klasë të 5, Po. Shumë interesante duhet ke qenë. Po. E ke trashëguar talentin për muzikë nga dikush në familje? Po. Familja nga ana e nanës, kam shumë talent në familje, dajellarët do me thonë. Nana ime ka qenë këngëtare në ansamblin Bajram Shabani, ka qenë aktive shumë vite. Gjithashtu tezja ime ka qenë këngëtare. Një daje kam i cili është multi-instrumentist, performon gati gjitha instrumenteve, fyll, gitar, qifteli, bateri, synth, etjer, po që e ka kështu vetë si hobi, me të lindur. Kështu që besoj që talentin e kam të trashëguar. Pra nuk është diçka që, okej, ti e ke kërkuar muzikën, muzika të ka gjetur ty, por që talenti është pikërisht. Është trashëgu, po është edhe pasioni që kam pas. Sigurisht, se prej kur që e mbaj mend veten, gjatë gjithë kohës kam këndu, pa ndërprej. Qoftë nëse kam qenë vetë në pranit të dikujt, nuk më ka bërë përshtypje as pak, gjatë gjithë kohës kam këndu. Edhe një moment që e përmende më herët, moment interesant që e kujtoj, janë pushimet e gjata në shkollë fillore, ku mblidheshin një grup i madh, edhe më futshin mu në mes, edhe performojsha këngët të cilët ishin në trend gjatë asaj kohe, kështu që këto momente i kujtoj. Duke ua bërë më të bukur edhe shoqërisë tënde në fakt pjesën e shkollës. Introvert, por që nuk e ke pas problem të këndosh në publik fare. Jo, me këndu nuk e kam pas problem asnjë. Të ka ndihmuar ajo pjesa e talentit, pastaj edhe për ta hequr këtë pjesën e introvertit. Po me instrumentet, sepse sot të shohim që kitara është e pandashme, domethënë ne ku të shohim me kitarë. Megjithatë, di që ti luan edhe disa instrumente të tjera. Me cilën ke filluar? Të gjithë më shohin me gitarë, po faktikisht kitara është instrumenti im i dytë, pasi që primare dhe aty ku jam më virtuoz është piano. Po, sepse pianon e kemi në shkollë të muzikës edhe në fakultet obligative. Gitarën e kam mësu kështu vetë prej nevojës për me përcjell veten përderisa këndoj në ambientet ndryshme, edhe për shkak se është më praktike se piano për transport e kështu me radhë. Por që më mirë jam qëndroj në piano. Bile do të thoja shumë më mirë. Luaj edhe disa instrumente tjera, bas gitar, bateri, def, instrumentet popullore, qifteli, të cilat edhe i studioj tash në studimet e masterit, pasi që jam në etnomuzikologji, sidomos për qiftelin. Temën e kam në lidhje me instrumentin e qiftelis, prejardhjen e tjere. Shumë interesante. Ka qenë përzgjedhje jotja kjo për ta bërë këtë? Po, përzgjedhje imja. Shumë interesante. Çfarë ke arritur me që e përmende? Çfarë ke arritur të kuptosh diçka që për qiftelin që mbase nuk e ke ditur, sepse ne kemi këto instrumente tona tradicionale, kombëtare, le të themi, por që nuk ua dim shumë vlerën, nuk i vlerësojmë shumë. Definitivisht nuk ua dim vlerën, sepse tash që jam duke studiu konkretisht qiftelin, sa më e thjesht që duket një instrument, e kupton që është më i komplikuar, sepse me një instrument në pamje të parë të thjesht, me dy tela, instrument shumë primitiv, të krijosh ritëm, melodi dhe harmoni të njëjtën kohë, është mjaft komplekse dhe këto aspekte, mundësitë teknike i studioj, prejardhjen, variacionet, sepse ka lloje të ndryshme sipas zonave ku jetojnë shqiptarë, dallon forma. Nga zonat dallojnë ornamentet, zbukurimet, dekorative, dimenzionet, etj. Mënyra se si akordohen. Shumë interesante, në fakt, disa gjëra që mbase edhe ne nuk i dim, vetëm e shohim një qifteli, por që nuk arrim ta dallojmë se kujt zone mund t'i përkas, por që ti tashmë e din duke e studiuar këtë. Dhe në fakt është pak kjo pjesa shumë mirë the që e shohim si instrument primitiv, le të themi, sepse edhe të rinj nuk shkojnë që ta studiojnë ose ta marrin qiftelin, se nuk është për mua do marr më klasike, i duket piano ose këto gjëra, por që është pasuri edhe ajo. Po këtu është pak faji edhe i institucioneve që nuk përkrahen projekte të tilla. Unë konkretisht do ta tregoj një rast, kam një shok të cilin e kam edhe në band të ky projekti këtu Shkëlqen Plisi, ku është edhe me qifteli, Gazmend Arifi, i cili ban një punë të mrekullueshme vullnetare në kuadër të shoqërisë kulturore artistike Jeta e Re. E ka një grup të madh
të nxënësve të cilët ju ushtron dhe ju mëson instrumentin e çiftelisë, po edhe jashtë ansamblit nxënësit pasi që është mësimdhënës edhe ai, i ushtron vullnetar ata që janë dhe e bën kështu vullnetarisht pa pagesë dhe e di që ka aplikuar disa herë në Ministritë të Kulturës për projekt dhe nuk e kanë përkrah. Ky është një problem. Dhe kjo është një gabim që ndodh nga ana e institucionit dhe institucioneve. Dhe më pas prandaj ndodh edhe ajo pastaj që bie interesimi për të njohur edhe traditat apo për të vazhduar edhe me traditat. Ke bërë edhe shpesh cover, domethënë edhe si i ri, ke filluar edhe me cover të këngëve dhe interesant janë në fakt ajo që ka lënë përshtypje gjithmonë ke ty është pikërisht ajo që ke zgjedhur gjithmonë atë muzikën e mirëfill. I ke qëndruar, domethënë mund të ketë pasur le të themi tundime që trende të ndryshme që mund për famë pasi don të hysh në ato trende, por që ti nuk e preferuar që të vazhdosh, ke preferuar që të mbash atë qëndrimin tënd te muzika e mirëfill. Si ka qenë ajo për zgjedhja e këngëve, kur edhe për cover, këngët që ke bërë për cover, sepse me të vërtet kanë qenë këngë të cilat edhe këngë shqipe, flas më shumë për ato këngë shqipe, të cilat ti faktikisht i risjell dhe i risjell në mënyrë shumë të bukur dhe kështu i dëgjojmë dhe ne. Ajo për zgjedhja e atyre këngëve ka qenë mjaft natyrshëm për shkak se unë jam rrit me ato këngë. Dhe pastaj ne që jemi të fushës, ne e dim që këto hitet e përkohshme janë shumë kalimtare dhe muzika e vërtet janë ato këngë që janë këndu para 30, 40, 50 vitesh dhe vazhdojnë të këndohen. Tash nëse krahason një këngë që ka qenë hit para 2 viteve, nga ndonjë këngëtar i njohshëm i estradës tonë për shembull, mua nuk më kujtohen, të paktën unë. E vërtet. Ndërsa këngët që ne në shkollë të muzikës i themi janë këngët evergreen, ato këngë që kalojnë testin e kohës. Nëse një këngë i mbijeton kohës, nëse dëgjohet pas 20 vitesh, shembull, ajo do të dëgjohet edhe pas 100 vitesh. Shumë e vërtet. Kjo është ajo. Shumë e vërtet. Dhe për zgjedhja e këngëve, unë gjithmonë i preferoj këto këngët evergreen, e sidomos këngët që pak janë të rrezikuara edhe të harrohen edhe zakonisht i ndjek ato këngë që nuk kanë versione më të reja të realizuar dhe me atë qëllim mundohem të rikthejnë në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Shumë e vërtet dhe kjo në fakt ka bërë përshtypje tek të gjithë sepse ti sjell këngë edhe nga emra nga këngëtar që mbase në një farë mënyrë jo që janë harruar, por që nga rinia mbase lihen në harres, nuk e dëgjon rinia, duke qenë se siç tham këto trendet mbase kanë zënë atë vendin e vetë dhe ti ke sjell këngë, Nazmi Belica, e di që në një mbrëmje kur isha ke kënduar këngë të Nazmi Belicës dhe më la shumë përshtypje. Atë kam bërë edhe si cover. Publiku po këndonte bashkë me ty. Atë kam bërë edhe si cover dhe ka pas shumë sukses. Dhe mund ta cek lirisht që në fillim, kur kam filluar me performancat live nëpër lokale të ndryshme, e kam këndu këngën konkretisht që e përmende, Natë e Gjorë, dhe publiku nuk e kanë ditë. Pas një kohë shumë të shkurt, kanë fillu publiku i njëjtë ta këndojnë, sepse janë interesu për atë që e kam servu unë gjatë mbrëmjeve, kanë hulumtu dhe e kanë zbulu këngën dhe e kanë mësu. Dhe në këtë aspekt unë mundohem që ta bëj një mision të edukoj publikun më të gjanë, sidomos gjeneratat e reja, dhe kam shumë raste, kam edhe dëshmitar që publik të moshave më të reja kanë ardhur dhe më kanë përshëndet dhe më janë falenderu që i kam tregu një pjesë të muzikës shqipe që ato nuk e kanë njoftë, pa fajin e tyre, sepse ajo u servohet. Më kanë thënë shembull që dëgjojnë vetëm hite, çka ju servohet në YouTube, ato i dëgjojnë. Hite kalimtare. Dhe me kalimin e kohës, pasi që kanë ardhur tek mbrëmjet ku unë performoj, kanë fillu dhe i kanë ndryshu shija për muzikë. Shumë e vërtetë dhe në fakt ky është një mision që duhet ta kenë të gjithë artistët dhe ta arrin mundohem ta bëj sa më shumë këtë mision dhe besoj që deri diku e ke arrit. Ja kam dalë, po. Po, në fakt jo rastisht unë e përmenda sepse atë mbrëmje unë u habita kur shumë të rinj, domethënë pash të rinj në moshë shumë të re që e këndonin atë këngë dhe nuk është diçka që e sheh çdo ditë që një i ri të këndojë një këngë shumë të vjetër, le të themi. Kështu që është gjë shumë e bukur.
ti në mbrëmje më duket sikur je nga personat më të kërkuar tash për mbrëmje. Nuk e di, jam aktiv, po. Po, je aktiv në qytete të ndryshme. Cila është ajo, si ke arrit ta bësh atë lidhje me publikun që në momentin që njerëzit e dëgjojnë që Shpëtim Mustafa do të jetë sonte këtu, automatikisht mbushen vendet dhe arrin. Nuk e di. Si arrite këtë? Ndoshta pse muzika sigurisht patjetër, por që ke një lidhje shumë të veçantë me publikun. Nuk e di, unë e kam zbuluar që publiku e ndjen energjinë e performancës. Dhe unë punën e bëj me shumë pasion dhe me dëshirë dhe besoj që kjo është përgjigja dhe arsyeja sepse publiku kënaqen në përmbrëmje sepse e bëj punën me maksimum me energjinë që e kam me gjitha nuk kurse mas pak dhe e shoh që gjithmonë e marr atë feedbackun nga publiku sepse edhe ata e japin maksimumin dhe këndojnë dhe gjithmonë krijohet një atmosferë shumë e mirë. Shumë e vërtetë. Dhe kjo mendoj është përgjigja. Po edhe diti përshtatesh në momentin që sepse nuk po e them rastësisht, sepse ka pas raste kur unë nuk kam qenë në disponim, kam pas diçka problem personal ose ndonjë rast vdekje në atë periudhë. Edhe pse kam dashur, nuk kam mund me dhënë maksimumin e emocionit ose performancës dhe e kam vërejt që edhe publiku ashtu njëjtë kanë reaguar. Publiku i njëjtë që para një kohe gjithë janë që unë kanë këndu, në momentin që unë nuk kam qenë disponim, feedbacku ka qenë prapë i njëjtë për publikut, as ata nuk kanë qenë në disponim, kështu që mendoj se gjithçka është tek energjia dhe ajo çka e përcjell tek publiku. Shumë e vërtet, në fakt dhe interesantja në fakt është edhe diçka tjetër që ti edhe shumë i përshtatesh në momentin që e sheh publikun që një lloj muzike këtë, pra ti gjithmonë i ke atë repertorin tënd, le të themi, po që di ku ta qellosh, shpesh di ku ta qellosh, nëse e sheh që ka pak qetësi aty, e fillon me njëherë me diçka që ne kemi bë, tash kjo vjen edhe me kalimin e kohës, me përvojë dhe tashmë që ka shumë vite që performoj dhe kam shumë këngë në repertuar dhe kam kriju disa bloqe ose lloje të nën stileve që ekzistojnë edhe sipas momentit mundohemi ja përshtat dhe kur e gjejmë se ajo publike caktuar atë stil po e kërkon, atë edhe e vazhdojmë edhe i përshtatemi publikut normal. Sigurisht. Më thuaj cilat janë sfidat, sepse krejt këto gjëra që flasim, sigurisht edhe njerëzit i shohin performancat e tua të bukura, i shohin projektet e tua që ti ke sjell, por që nuk e din atë pjesën prapa skenën, se sa sfida dhe sa në fakt edhe sa le të themi ti duhet sakrifica, vështirësi dhe sakrifica ke bërë ti për të arritur këtu ku je. Cilat janë nga sfidat, sepse teksa flisnim dua që ta flasim dhe atë pjesën ta tregojmë edhe për publikun atë pjesën e videoklipit. Po. Shumë me vend, si që thash më herët, publiku e shohin veç atë pjesën finale, produktin final, dhe mendojnë paragjykimi i parë është se ju kënaqet të performu, të këndu, të gëzum ashtu, po e vërteta është komplet ndryshe, se për me ardhur deri te produkti final, pas asaj është një punë shumë e madhe, incizime të audios në studio, editime, incizimi spoteve, video, montazh, miksim, masterizimi audios, është shumë proces i rëndë dhe ajo është pjesa më e vështirë. Rastin konkretisht që e përmendi kanë qenë xhirimet e foto më herët që kaloj, xhirimet e vitit të ri, në vitin 2018 ose 2019 nëse nuk gaboj. Ka qenë një kolazh me këngë të përzgjedhura, këngë të vjetra qytetare, të bëra në stil modern, si cover, dhe ka qenë një set shumë i gjatë me shumë këngë. Do me thani bie që ka pas shumë kohë xhirime. Xhirimet janë bërë në shtëpinë e kulturës, në skenën e madhe të shtëpisë kulturës në Kumanov. Ka qenë muaji dhjetor dhe ka qenë dikun temperatura -17, -18. Shumë ftohtë. Sepse nuk kanë punu ngrohja dhe xhirimet dikun kanë zgjat 3 ose 4 orë. Dhe nëse e shihni aty është dashur për arsye estetike, për pamjet, jem me këmish dhe gjatë gjithë xhirimeve kam qenë
vetëm me një këmishë të hollë dhe me gitarë të performu në atë temperaturë, Në atë po që temperaturë publiku 3 orë të nuk i din këto detale dhe kur e shohin i duket si diçka që bukur. realizohet lehtë, diçka e bukur, po, e këndshme. Po. Po pas asaj është një punë shumë e vështirë dhe sakrificë shumë e madhe. Po. A ndodhi që të semureni pas atij? Nuk e mbajnë mend, vetë se Sepse momentet temperatura e shumë xhirimeve i mbajnë mend dhe nuk i harroj kurrë, pasi që diçka që të lëm për shtypje, qoftë për të keq, Po. memorizohet kështu në mendje dhe sa herë që i shoh videot më kujtohen ato dridhjet nga i ftohti. Sigurisht, sepse del diçka e bukur Që, për publikun, po. Del diçka e bukur për publikun, por vetëm ju e dini se Po. sa sfiduese mund të ketë qenë sepse temperaturat janë shumë të ulta. Përveç sfidave të tilla që ti i përmende, sigurisht që ky profesion për të arritur këtu ku je kërkon edhe sakrifica të shumta, sepse besoj që Po. ti që shumë i ri ke filluar me këtë dhe besoj që shumë gjëra që të rinjt mbase i bëjnë ti ke lënë anash me qëllim për të punuar, Po. për të arritur këtu ku je, por më pas edhe pjesa e familjes, mbase shpesh edhe nuk të shohin duke qenë Po. se je aktive edhe në mbrëmje. Ma trego pak edhe si e ke përjetuar dhe këtë, si e po e përjeton, se ende po e përjeton. Tashmë më është bë përditshmëri, por që është mjaft sfiduese, sepse ka raste ku eventet që i kemi, ku performojnë, janë kombinime shumë të lodhshme. Shembull, performoj një ditë në Strug, të nesërmen jam në Prishtinë, pas asaj jam në Kërçov, pastaj jam në Kumanov, shembull. Edhe gjatë gjithë Udhëtime të kohës shumta. jemi në udhëtime, kemi pritje në për kufi, në për kolona, stres, apo arrim në kohë, a do të ketë njerëz, a do të performojmë si duhet, a do të ketë teknik, zërim, etj. Kështu që është punë shumë mjaft e lodhshme. Po, se si e the edhe më herët që njerëzit mendojnë që ju po këndoni, po fitoni, me siguri që ju pyesin në stop, po fitoni shumë para. Edhe njerëzit mendojnë që është punë e lehtë pasi që e shohin performancën. Performanca zgjat dikun 3 orë, po për të realizuar performancë 3 orë, ne shkojmë 2 orë më herët. Dhe në momentin kur mbaron, kur gjithë ikin nëpër shtëpia, ne kemi punë për mi mbledh pajisjet, për me u paketu edhe për mu kthy në shtëpi, kështu që është një punë me orar të plot, do të kisha thënë. Jashtë punës që e bëjmë secili prej neve. Sigurisht. Ti edhe mësimdhënës, apo? Po. Po, kështu që përveç asaj, gjatë gjithë kohës duhet jesh, prandaj po them që është një sakrificë shumë e madhe, pastaj është sakrificë edhe për familjen nga njëra, që do të flasim sepse ti tashmë ke edhe rolin e bashkëshortit dhe edhe babait, por që do të ndalen pak më vonë aty. Dua të pyes në fakt çfarë ka ndryshuar te ty për gjatë viteve në aspektin profesional, por edhe në atë personal, mënyra se si ke parë gjërat mbase më herët kur ke filluar në fillimet e tua dhe si i sheh tash. Çfarë të ka munguar në atë kohë, le të themi profesionalisht, që tash e ke të përmbushur kur e kujton? Po nuk ka mungu diçka përveç përvojës. Përvoja është ajo që mësohet çfarë do që ndodh, edhe nëse ke këshilltar ose diçka, njerëz me përvojë që t'japin këshilla, gjithmonë mësimi më i mirë ndodh atëherë kur e përjeton dhe i bën gabimet vetë në praktikë. Dhe kjo është ajo që kemi mësu gjatë rrugtimit, si me respektu punën, si me marrë punën seriozisht, sepse ndodh shembull që e ceka më herët, nëse je diku larg, është diçka që nuk mundesh me parashiku. Në Strug shembull që performoj shpesh, unë nisem prej Kumanove dhe nuk e di çka do të ndodh rrugës, a ka ndonjë kolonë, ndonjë aksident, edhe nëse pak nuk e merr seriozisht, ndodh diçka dhe nuk arrin kohë. Njerëzit që janë mbledh duhet të presin që nuk është diçka e mirë. Dhe në këtë aspekt duhet me pas shumë kujdes. Dhe ti bën gjithmonë kujdes me sa i di, gjithmonë shumë strikt në këtë pjesë. Mundohem sa më shumë. Sidomos tash që e bëj edhe jam edhe i punësuar, tash është edhe më e vështirë, po gjithmonë e gjejmë mënyrën. Cila është diçka që ua thua edhe nxënësve të tu, tash edhe mësimdhënës, diçka që ti e ke përjetuar, sepse ti vetë e the që disa gabime është mirë të bëhen vetë, që më pas të mësosh. Pra i lejnë në një farë mënyrë edhe nxënësit të tu që të gabojnë, sepse do mësojnë nga ato. Po ajo që i them për herë është që ta respektojnë atë që e bojnë.
sepse nuk ka gënjeshtra në punë. Mundesh me gënjy veten për një afat caktuar, por prap edhe këshilla që gjithmonë ja them nxënësve është që mos i ikni problemit, sepse problemi nëse i ik bëhet më i madh. E vërtet. E nëse ballafaqohesh, zgjidhet. E vërtet. Janë këto problemet me arsjetimet e nxënësve, nuk kam ushtru, nuk kam mësu, e kam ditë, nuk e kam ditë. Arsjetime që përsëriten gjatë gjithë kohës, edhe për këto mundohem me ua spjegu që gjithçka që bojnë e kanë për vete, sepse në fund ajo që e marrin, rezultati është prej tyre. Po, shumë e vërtet. Te ata ndikon direkt. Shumë e vërtet dhe shumë mirë në fakt e the që nuk duhet të ikin problemeve, sepse ai problem do të ndjek gjithsesi, por që është mirë të ballafaqohesh në momentin që e ke këtë problem. Sa janë të interesuar fëmijët pikërisht për këtë muzikën që ne flasim, muzikën e Mirfield, duke qenë se më nga afër i sheh. A janë vinë në shkollë të mësojnë ato që ju sigurisht ju mësoni dhe sapo dalin prej shkollës u hyn këtyre trendeve apo mundohen që ti mbajnë Unë kam këtë balans? Të njëjtën gjë që e përmenda më herët me publikun edhe tek nxënësit. Sepse ata ju ka imponu prej rrjeteve sociale muzika ashtu quajtur muzikë, që është shumë për mendimin tim. Dhe tash e kishim një manifestim të patronatit të shkollës dhe ja caktova korit të shkollës, sepse kemi formuar edhe kor, ta këndojnë këngën Ojhan të Muharrem Qenës. Dhe sikur atë javë që ja caktova, për javën tjetër ta mësojnë, kur erdhën javës tjetër, shumica e antarëve të korrit e kanë thënë një koment që më ka lënë përshtypje, e kishin si lloj pyetje kështu me habi arsimtar pse nuk e kemi ditë na më herët këtë këngë. Shumë këngë e mirë. Edhe domethënë duhet sa më shumë t'i edukojmë në këtë aspekt. T'ja çelim syt dhe mundohem gjithmonë. Shumë e vërtet dhe shumë mirë e thua që duhet, domethënë ka dikush që duhet ta bëj këtë punë, sepse shpesh mbase jemi kritik për rimin, jemi kritik për sidomos ata që kanë ndikim, në këtë rast unë si arsimtar, si këngëtar, po edhe ju si gazetar, që keni ndikim mediat, që keni mundësinë me i hy publikut nëpër shtëpia, nëpër pajisjet e tyre, nëpër xhepa që i kanë, kështu që mundohuni edhe ju me bë maksimumin. Patjetër që po, mendoj që çdo njeri në shoqëri e ka atë rolin e vet për ta bërë, sepse është shumë lehtë ti kritikojmë qoftë rinin, qoftë njerëzit i kritikojmë pse nuk e dëgjon këtë muzikë apo pse nuk e bën këtë, por që gjithmonë ka një arsye. Ju servohet diçka tjetër edhe normal që do ta marrin atë që ju servohet. Megjithatë, ende po mbahet gjallë. Unë e thash edhe në fillim që ne kemi shumë talent të rinj, ne kemi shumë njerëz punëtor, një prej tyre i cili je edhe ti, kështu që ka shpresë se po mbahet gjallë në fakt edhe muzika e Mirfield. Të dalim pak te roli tjetër i yti, që është besoj nga profesioni i ri, po, që është nga më të rëndësishmet, apo? Po, definitivisht. Roli i babait, pra ti e bër baba para 4 muajsh, apo? Lir, nëse s'gaboj? Liri, po, Liri. Si baba, si e ndjen vete si baba, si erdhi kjo jetë e re, le të themi për ty? Si e përjetove? Erdhi pak si shpejt, pa prit. Prej momentit që ndodhi, ishte pak si ëndër, si e pabesueshme. Deri në momentin që e pam konkretisht që definitivisht erdhi, po është një ndjenjë që me të vërtetë nuk përshkruhet. Unë gjithmonë e kam dëgjuar kështu si muhabet, që është diçka që nuk përshkruhet, po kur e përjeton, e kupton. Që është? Që me të vërtetë është ashtu. Po mundohem ta bëj më të mirën. Edhe pse kam shumë angazhime, po është një deri tash, sepse është shumë i vogël, 4 muaj, kemi kriju një lidhje shumë të fortë. Sigurisht që po, sepse për te angazhimeve, unë e thash prandaj është edhe roli më i rëndësishëm. Çfarë ka ndryshuar tek ti nga momenti që u bëre baba? Qoftë personalisht, qoftë edhe duke parë mbas edhe anën profesionale? Ndryshon perceptimi i gjërave. Ndryshon mendime për shumë, për gjumin për shembull. Nuk e kam ditë se gjumi është aq i vlefshëm për një njeri. Sepse tash që jam edhe në punë si mësimdhënës, kam aktivitete jashtë punës,
ndodh shembull jam para dite në shkollë, pas ditesh udhtoj dikun për performancë, kazon në Strug ose Kërçok ose Divër, dhe kur kthehem jam me pa gjumë, absolut, në orët e hershme të mëngjesit, kur kthehem në shtëpi, dhe ati ju kujtohet që në atë moment të zgjohet dhe të bëjmë muzikë, po, dhe ne duhet të përshtatemi ati, sigurisht, dhe e vazhdoj ashtu pa gjumë, shkoj të nesërmen në punë, dhe kështu tu mundu me u përshtatë. Po, sepse ti... Por që është ndjenjë prapë shumë e mirë. Ti e bëre muzikën gjatë mbrëmjes, sigurisht që dhe ai pastaj ka momentin kur... Dhe vazhdon një jetë kështu me 24/7 me muzikë pa ndërprer. Muzika të ndryshme her pas here, por që me muzikë pa ndërprer, sigurisht. Kjo frika, e kishe këtë frikën, sepse njerëzit gjithmonë, këtë që e the ti, në fakt mbase mund të kesh frikësuar, tash një pjesë tjetër që janë të ndërpriti ose diçka. Megjithatë, përfundimi është i bukur, ajo që e the që mësohesh. Muzika që ajo bën është muzika më e mirë, fundi. Melodia më e mirë. Po. Dhe jo, nuk jam frikësu, pasi që edhe si tip jam që më pëlqejnë edhe sfidat, nuk hezitoj për asgjë, e sfidoj veten. Si në profesion, si në punë, si në çdo aspekt, kështu që nuk e kam pas problem. Sigurisht. Por e ke menduar që tashmë, sepse gjithmonë prindërit e rinë, apo në momentin që bëhesh baba ose nën, gjithmonë njerëzit e mendojnë që tashmë duhet dy fishin e punës ta bëj, sepse në jetën tonë është edhe një person tjetër që duhet të kujdesemi më shumë. Kështu që e ke menduar, e ke parë pak shumë, jo presion të ëmbël, le të themi, presion në mënyrë pozitive. E ke parë këtë që tashmë duhet edhe pak më tepër të punoj se sa kam punuar. Unë këtë e kam mendoj se e kam parashiku, sepse 2 puna ose 3 me raste i kam bërë me kohë, kështu që kam qeni përgatitur në këtë aspekt, kështu që nuk e kam problem. Se ke probleme, ke vazhduar... E kam vazhduar ashtu si kam qenë, po. Unë pak më herët e përmenda që një sakrificë shumë të madhe, sigurisht që ka bërë edhe familja, në këtë rast në fakt edhe bashkëshortja, sepse... Edona, po, Edona, dhe ne i përshëndesim shumë. Ajo ka bërë edhe sakrificë shumë të madhe, sepse i është dashur shpesh që të rri edhe me djalin tashmë, të rri vetë, duke qenë se ti je aktiv. Si ka ndikuar pak a shumë edhe kjo tek ajo, me atë që ti e ke parë në fakt? Normal, është stresuese, sidomos për prind fillestar që janë me fëmijën e parë. Por që e ka menaxhu edhe ajo mjaft mirë, me ndihmën time, sigurisht me përkrahje dhe me bashkëpunim, sepse bashkëpunojmë, tash jemi të punu në ndrimin e natës me ndrime, kështu me marrëveshje. Duhet patjetër. Duhet patjetër, ndryshe nuk funksionon. Megjithatë mirë kuptimi se ka qenë sigurisht nga ana e saj ka qenë gjithmonë aty dhe mbështetja me aq sa e shohim edhe definitivisht, po. Po të mos kishte qenë do të ishte pamundur. Këtë që e kam bë, ta kisha realizu, është shumë problem dhe është shumë e rëndësishme për një muzikant që është aktiv, një këngëtar, ta ketë përkrahjen e familjes, patjetër. Shumë e vërtet, sepse një pjesë e madhe e suksesit sigurisht që i dedikohet pikërisht atyre personave të cilët të kanë qëndruar pranë, janë disa gjëra që nuk bëhen vetë. Sado që thuash po e bëra vetë është talenti im, është puna ime, jo, janë disa gjëra që sigur ato prapa skenat e xhirimeve, të projekteve kështu, një merit shumë të madhe e ka dhe familja. Sigurisht. Që qëndrojnë prapë, që mirë kuptojnë me raste, sepse ka raste kur nuk mundemi me qenë në shtëpi, në data ose evente të rëndësishme në shtëpi, kështu që është sakrificë e madhe. Në fakt po, dhe pikërisht edhe këtë desha të pyes, sepse besoj që të ndodh në raste të dasmave, në raste të ditëlindjeve, të festave, të ahengjeve familjare që keni, ti duhet jesh në një aheng tjetër familjar, duke qenë se shkon edhe në dasma, shkon edhe në evente të ndryshme. Dhe kjo është ajo pjesa më e vështirë, po. Edhe për mua, po edhe për familjen. Po. Sepse edhe unë du t'jem ndonjëherë me të gjithë familjen. Kur bashkohen, kur mblidhen, por që kur cakton diçka, me marrëveshje paraprake është sigurisht. Ato e din që kjo është puna jote dhe kjo është. A ti thon gjërat shpesh që ose qoftë kritika, qoftë komente për punën që bën, a ti thon shpesh që bravo ku ke arrit ose këtë përveç mbështetjes që të japi në këtë mënyrë, por a janë le të themi edhe Edona në këtë rast, person që atë mbështetjen ta jep e merr gjithmonë edhe me fjalë?
Me fjalë jo, po nuk kuptohet me veprat. Me veprat që i ban. Ajo është, vepra është gjëja më e bukur. Më vjen mirë që e the jo në fakt, sepse ne kemi një surprizë për ty. Flasim me vepra, apo? Sepse kemi një surprizë për ty dhe pikërisht prap me vepra, kjo konsiderohet si vepër. Me shumë të papritura intervista. Kështu që Lus Regjin, nëse ka mundësi video mesazhin ta shfaqim. Përshëndetje zemër. Jam shumë lumtur që kam mundësinë të të dërgoj këtë surprizë në emision dhe pse për herë të parë dal publikisht të flas për ty. Dua të them publikut që të shohin në skenë si artist që unë kam fatit të njoh edhe njeriu në mrekullueshëm që shihet pas saj. Këta muajt e fundit kanë qenë më të veçantë për ne pasi që ka 4 muaj që kemi filluar aventurën më të bukur të jetës sonë, të qenit prindër. Edhe çdo ditë të shoh sa baba i përkushtuar dhe i dashur dhe i kujdesshëm që je dhe kjo më bën të vlerësoj edhe më shumë. Jam shumë krenare për ty, për talentin tënd, për punën që bën dhe për mënyrën si arrin të jesh njëkohësisht edhe artist i mrekullueshëm edhe një baba i shkëlqyer. Të uroj suksese gjithmonë dhe mos harro tani ke një fans të ri që mezi pret të dëgjoj muzikën e babit. Të përshëndesim dhe të duam shumë. E thamë në fund. Prandaj të pyeta paraprakisht, sepse desha që ta shoh pak a shumë të përgatis në një farë. E pas ke përgatit mirë, faleminderit, nuk e prita si befasi, por që okej. Si u ndjeve nga këto fjalë, sepse i dëgjove publikisht tashmë nga Redona atë që. U emocionova, realisht nuk e prita. Po mirë, foli mirë, nuk më kritikoj para kamerave. Jo, sigurisht, ajo i dha ato fjalët mbështetëse, unë e falenderoj shumë në fakt Donën, që nuk ngurroj fare për ta dhënë këtë, sepse ja kërkova desha për ta bërë një surprizë shumë të bukur dhe prandaj e nisa me atë sepse mbështetja nuk diskutohet, ajo duket që është mbështetja e madhe, por që të pyeta aty thot me fjalë, sepse ndonjëherë ndodh që njerëzve të afërt nuk po themi me të vërtetë atë që mendojnë. Po kohës fundit edhe s'kemi pas kohë, me thënë kështu. Me angazhimet që i kemi me djalin e tjerë. Shumë e vërtet, sigurisht. Puna pastaj e bën edhe atë vetën dhe angazhimet e shumta. Shpëtim, ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, sepse e shoh që je dhe emocionuar, por do të shkëputemi për pak dhe do të vazhdojmë në bisedën, duke për të folur pak edhe për projektin tënd më të ri, tashmë do dalim edhe aty, kështu që shkëputemi për pak. Jemi rikthyer dhe në fakt na ka mbetur shumë pak kohë në emision, megjithatë nuk dua ta lë shpëtimin pa e pyetur, në fakt shpëtimin nuk të lë pa të pyetur pak edhe për Erë Shtëpie, pra edhe projekti yt i fundit që në fakt ne e pam edhe te biografia pak më herët, u shfaq edhe një pjesë e klipit e këngës. Si erdhi si ide, si lindi si ide? Si ide ka ardhur spontanisht në bashkëpunim me një shok të shkollës mesme që kam pas shok ngusht, Arbëri Bishin, të cilin e përshëndes, i cili jeton në Gjermani dhe e ka shkruajt tekstin dhe ma tregoj kështu si histori dhe i thash po dërgo ma ta kem për çdo rast, ta shoh, ta dëgjoj dhe sa e dëgjova në fillim pëlqej shumë dhe fillova direkt ta realizoj si këngë dhe besoj që për një kohë shumë të shkurt realizum një këngë shumë të mirë. Shumë e bukur në fakt me të vërtetë kënga është një këngë që ka prekur të gjithë sepse pak a shumë është ajo aroma e shtëpisë le të themi që të gjithë e ndjejnë ato të cilët largohen, sidomos ato të cilët janë jashtë vendit. Është tekst i bazuar në ngjarje të vërtetë sepse Arbëri ai tekstuesi e ka përjetuar vet. Ka qenë fillimi kur ka dalë të jetojë në Gjermani dhe ka qenë koha e pandemisë kur e ka shkruar. Ka mbet vet në Gjermani pa taku të afërmit për një kohë shumë gjatë dhe është mbushur me emocione dhe thjesht e ka shkruar tekstin dhe kjo mendoj është çelësi i kësaj këngë pse është kaq emocionale, sepse është e vërtetë. Po, dhe pse ka prekur në fakt edhe shumë njerëz sipas komenteve të cilat ne kemi parë. Shumë shkurt, shpëtim, cilat janë projektet, çfarë pritet prej teje tashmë në vazhdim? Po tash jemi duke punu këngë të reja, autoriale, të cilat do t'i realizoj sigurisht me videoklipe dhe do t'i publikoj shumë shpejt, besoj, këtë verë. Këtë verë. Po do të kemi përsëri sigurisht edhe mbas edhe gjatë verës, por edhe sezonin tjetër, pse jo. Shpëtim, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Prizma, faleminderit shumë që ndave disa prapaskene, le të themi disa gjëra që mbase publiku nuk i kishte dëgjuar, por gjithashtu edhe emocionet të cilat i ndave këtu, kështu që faleminderit edhe një. Faleminderit juve për ftesën, për surprizat, për kronikën që e kishit përgatitur dhe
është gjithmonë kënaqësi të jem këtu. Kënaqësi edhe për mua, faleminderit. Të dashur shikues, këtu do ta mbyllim emisionin për sot. Unë dua të falenderoj Aria Fashion, ato të cilët gjithmonë kujdesen për veshjen time, i gjeni në qendrën tregtare Dua Mall në Struk, por gjithashtu edhe në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram, Aria Fashion. Këtu do ta mbyll, ju uroj një pasditë të këndshme, bashkë mirupafshim.